Jo, janë ato që e përbëjmë, do në thënë, po ti thot dikush nuk ka tradhë i kontarë, është e vërtet që nuk ka, po të thuhet që janë të mahershme, është po ashtu që janë të mahershme, dhe për gjithçka që përflitet, mund të them që është një përpjekje, një skenar, i kujdo qoftë, po në këtë rast, jo vetëm zhvillimet e fundit, po gjithçka, edhe ato pe kur është proklamu, që ka diçka, në fakt s'po del kur gjo me ato incizime, nën kuptat që kanë qenë skenarë dhe montazhe, përveç se janë të vjetra dhe janë tendencioze. Nuk ju duket as pak shqetësuese që zonja akusatorit këtë bisedu me kryeterroristin Milan Radojčić? Tash, nëse mbajmë temën për diskutim, jam interesuar me zbërthy. Po, jo vetëm më deklaru, po më zbërthy. Së pari, Radojčić, kryeterrorist, është i shpallur ose është në procedurë tash me këtë qeveri. Pas rastit të Bajnës, s'ka një... Sigurisht, do thotë nga kjo qeverisje, përveç se është i luftuar me gjitha mjetet shtetërore, aty nën kupton që edhe është i shpallur, edhe si organizat, po në rast, në këtë rast edhe si person, edhe është i papranueshëm, edhe është i mirëpritur po në organe drejtësisë. Që nën kupton kjo qeverisje e ka shpallë të tillë. Dhe çdo komunikim paraprak ka qenë në suaza të përfasimit që e ka pas edhe publik, edhe politik, edhe Radojčići. Nuk e amnistoj, do të nuk e baj lidhë, nuk e amnistoj si proces ose si komunikim, nëse dëshmohet e kundër. Ta shka po them, ose shka ka thonë zoja kusari, mirë po përpjekjet për me lidhë veprat e tashme dhe përpjekjet të una me luftu personat e tilë, me potencial, me rëzik të tilë, nën kuptën që është dashakesi e kujtë qoftë. Pa e preashtu edhe mediumet të caktuara që e kanë zirë këtë publikim, që nën kuptën të njëtit janë bashkëmëtorës e në përafërt, me qëndrimet dhe angazhimet e vetë Radojčićit, kështu që përpjekja aty është, mendoj që është mëse e kohë, sepse qytetarët më nuk e besojnë jo vetëm deklarimet e tilla, po çfarë do përpjekje. Pavarësisht që flet arresti e kërkimi nga Interpoli, po ndodh tash, do thotë 2 vite pas bisedave. Do thotë juve që konstatoni se 2 vite pas bisedave. Po. Dhe kohën kur zonja akusatori ka fol me Radojčić, njëti ka qenë në listë zezë të SBA-s. As ka mjaftu ky fakt qëtë mos ketë një bisedim? Do të vërtetohet kjo në cëllën periuda ka qenë listë të zezë. Qeshur 2022. Pikrisht, po nuk është asë njëherë nga autor të këti incizimi, se të ka autor, ka emën autori, ka emën edhe deklarusi, edhe ai përpunusi i këtyne, se këtu ka ndodhë dhe përpunimi atyne, që në nënkuptën që personat e tilë nuk marrin për bazë argumentin kryesor që i referohet cëllës periudë. Mirë po, zërë kusori, në biseda që ka pas, indirekt, këtë rast, me Radojčićin ka qenë kur ka... Se indirekt? Lutëm, një sekundë, kur ka komuniku me, po pikrisht, kur ka komuniku si shef e grupit parlamentar, në kuadër dhe përgjësi dhe fushëveprimtarisë që e ka kuvendi, rrëdhimisht edhe vetë ajo si kryetare, ka qenë tema dhe diskutime që janë bënë në kuadër të kuvendit, për ligjet dhe procedurat që kanë qenë rendite, që nën kuptën, asë njëherë nuk ka dalë për temave dhe çështjeve që kanë qenë rendite. Ka bashkëbisedu, si me gjithë tjerë përfaqësues të grupeve parlamentare, për çështjen e zhbllokimit të trenit e ditës, që nën kupton, temat edhe janë konkrete aty, veçanti ka qenë çështja trusti, siç është edhe përmendur, mirë po e veçanta që duhet të theksu është sepse ka fol me Simiqin, këtë rast me përfaqësuesin, rrëdhimisht edhe njëri ka qenë